Procesi i vetingut ka futur në ngërç gjykatat në të gjitha nivelet duke sjell për pasojë zvarritjen e çështjeve. Ata që i paguajnë kostot janë qytetarët të cilët duhet të presin me vite vendimin përfundimtar. I till është rasti i Lavdijes e cila tregon për vizion plus betejën për drejtsin. Bëhet fjalë për çështjen e divorcit të djalit të saj. Për vitin 2019, deri më tani ne jemi zvarritur nëpër dyert e gjykatave. Edhe akoma nuk kemi mbaruar punë. Kishim një rast divorci. Ndërkohë që bashkëshortja ishte larguar me kohë nga shtëpia, gjyqtarja na ka zvarritur pa mas. Ngelëm në për dyert e gjykatës, merr vesh për datat, merr vesh për gjyqtaren, vetëm në fund fare që than, edhe atë nuk na i than neve, morëm vesh në përmjet të tjerëve. Do ndrohet gjyqtarja për punë vetingu. Lavdia thot se zvarritja e procesit po bën që fëmijët e mitur të vuhen shumë në këtë situatë. Fëmijët kanë ngelur pengë e gjykatës, djali ka ngelur pengë e gjykatës. Po ashtu dhe unë. Edhe avokati Altin Kazia i pranon se proceset gjyqësore zvarriten në mënyrë të parësueshme. Proceset kryesisht për shkak edhe të vakancave zvarriten në mënyrë të palogjikshme dhe në mënyrë të themi për te çdo afati të parashikuar nga ligjvënësi në ligjet përkatëse. Kjo ndodh si në gjykatën penale ashtu dhe në gjykatat civile, po për mos folur më tej për gjykatën administrative ta apelit e cila po shqyrton aktualisht dhe vet apelit Tiranës po shqyrton aktualisht çështjet që kanë që nga viti 2016. Paralizimin e sistemit gjyqësor e pranoi edhe kryetaria e Këshillit të Lartë Gjyqësor. Naure Dallagami mori si shembull gjykatën e apelit ku aktualisht punohet me 1/3 e kapacitetit. Në kushtet ku ndodhemi sot dhe ndoshta edhe në disa vite në vijim, jemi në një moment emergjente për sa i përket burimeve njerëzore në gjykata. Veçanërisht në apele, kur sistemi po funksionon me 1/3 e kapacitetit të gjyqtarëve efektiv në sistem. Aktualisht në gjykatën e lartë ka afërsisht 36.000 dosje që presin të shqyrtohen, e ndërsa në atë të apelit afro 40.000 të tilla. Nga janari 2018 deri më 10 shkur 2022, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka shkarkuar gjithsej nga detyra 185 magistratë.